ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kështu është me xhamin e shenjit, ku drejtohen të gjithë, fevellu, vujhue, ku shatra. Këthe uni, ka të falin namaz, ka vende i shenjit, ka shabja. Jo se Allahu veç ande i është, se Allahu gjellë shenë u gjipun. Po me qëllim të bashkimit të zemrave të muslimanve, nga të që jënë në ruzën në toksurë, më u drejtuar në një vend të saktuar, ku lidhet historia e të gjithë pejgamberëve të Allahu Gjellëshenu, e ma ndej sikur që ka babi Allahu Gjellëshenu në vendet e shenjita, u hedhe në beledilemin, në këtë vend të rahatshëm të qirë, ku e ndjen muslimani vetën afër Allahu Gjellëshenu, kështu është puna e qabës, kështu është puna e gjamisë pejgamberit e islam, kështu është puna e kudësit, kështu është edhe puna e shtëpive të Allahu që i ka zhjetë, jashtë tyre tri gjamieve, për të përmendur Allahu, për të falur namazin, sigurisht i jenë ma me sevape, ma të ndo, se po të falemi në shtëpinë tëna, edhe pse atje kryet borqi, ndaj Allahu Gjellëshenu, po sevapi aty ku i ka caktuar Allahu Gjellëshenu, me qëllime të caktuara për t'i bashkuar musliman edhe zemrat e shpirtrave të tyre
واشتباقي معي معي كسفر الله جل شانه ويكاد دا ديسا موي ما تشاين بونا ما ما سوا ما بارش اسمه كسد ديسا موي تتير إذا بساطة موتا موتا الله جل شانه ويانتجد موتا الله عادتك أكريوه إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا يوم خلق السماوات والأرض تنقض موي الله يكا كريور براي كورا كا كريور كتا يسيستين يكا تكتور تنقض موي في هذا أشبر موي تهامس سبسا مسلمان دتورة دتورة ومن رمضان إذ دون جان تسكتور ني بيس دتورة بالدنيا الله كتان تسكتورة سما سيستيم ديلي إني بيس تيتر جان سما سيستيم تهامس اكتو الله جل جانو ايغا كريور برالي زيمن اي انتريسا بفت هاره اذا يتسوره فمرانا رمضان ايغا تكتور نينات اذا متباضة سبت موي رمضان شوش نادا ها ليلة القدر فياش رمضان الله جل جانو كتكتور اذا نت اذا دت ما سواق شمت الله پر دي پر دي دارا خاطت اي پر për ne të tjera do të ishte pak më vonë do të është nata e Israës edhe Mirajit e tash është nata e Regaibit janë këto momente të cilat i parapri muaj të shenjë të Ramazani Sherifit në mënyrë që muslimani të merë fuqi shpirtnore në mënyrë që ai të ketë kapacitet fuqi shpirti me iman edhe me besim të kryej sa mandeshëm detyrën ndaj Allahut edhe ndaj vetes, ndaj vendit, ndaj rrethit, ndaj njerëzve. Sevapi është shumë më i madh në mënyrë që ai të ketë lidhjen më të fuqishme me Allahun xhellahu xhelaluhu. Sepse njeriu vazhdimisht duhet në atë që e lexuam në ajetet më përpara, "Elladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan" وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا يون يزمان شو يون يستم ذان هذا جاء الله هنا فرمان يذكرون الله قياما هم قوم وقعودا أهر أول وعلى جنوب ما يكون تشتري لا يهد ما فرمان الله جل شانه Po nëse e këtë një të mirë shëndësore, edhe namazi, nëse nuk mund është në kam, ullur, nëse nuk mund është ullur, edhe shtrit. Allah më gjellë shenë mu, e ka qëruë fushën kur njeri mundët me kryt e tyra, dhe Allah më gjellë shenë mu, edhe nuk e ja kanë kushtu e rrethe. Nuk ka dhe të mbyllur në islam. Pra e në të gjitha situatët, ai وهذا فكرون في خلق السماوات والأرض ما سي ذكر الدتورات ذكر الدتوري من فتارة إذا بوتيا يتفكرون في خلق السماوات والأرض ماذا يمدتوي مندوي استوديوي نادو شاء الله جل شانه ويكاكريون كت نكت بوت نكتو شيء تشم إذا نتو ذات ميرة تتلت الله ويكاك برغادير فالإنتريس يتك فنيريو ربنا ما خلقت هذا باطلا وزاد تسي كريو تو شكلش كو باي كريو دي كابر غاتيتو بار انتريسي دي نك دنيا نمنير جو اون تو موس كان بان بان كيسه بور ميرا تشي دا تو تشي شوزاي و نفرمت كتيرا تميراو اد شبيرت تو ماز دي تشي نك مليد نك يو زاد مموتون مشين ساما افر تيه edhe me kryet dhe tyurën për cilën më ke kryua në këtë botë. Dhe Kur'an e ka regjistruar synimin kryesor të njeriu, wa ma khalaqtu l-jinna wal insa illa liya'budun. Qëllimi final, kryesori i njeriu, i krijimit të tij, i saktimit të tij, savans i Allahu xhenë xhenë në këtë dynjë është në mënyrë që krejt jeta e jonë. Edhe namaz, edhe lëgjimi Kur'an, edhe zanati, edhe shkollimi, me gjitha dhe këtë saja, që pa marë parë që ka amerës me bujësi,
ame vlerëtori, ame zanate tjera, ame çfarë do zanate që merë, të gjitha punët tona me i kanalizuar dhe me i drejtuar në emër të Allahu xhelle xhelalu, që i përfshin me një fjalë ibadet. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Me ba ibadet Allahu xhelle xhelalu. E ibadeti, nëse njeriu nga një tregut, si të dhosh i lig, nuk e ka kapacitetin shpirtëror, mund të tregut njeriu i lig, mund ta mashtrojë interesat e dynjallokut, vin rrugës më mirë të caktuara, ditë të caktuara të mëdha, muaj të mëdhenj, vete të shenjta, net të mëdha, në mënyrë që njeriu me fuqizue, me dhon gajret dhe me dhon fuqi, në mënyrë që adopsi shpirtërore që ka pas, me zavëncue, me lidhjen, me imanin dhe me besimin të cilën e fiton në lidhje me Allahun Gjellëshem. Prandaj, ne të ndërruar lëzër, e kemi për bërsh, fetar, në të e madhe, si shison dhe rëgajin qka, njeriu e ka për bërsh, ta rikontrolloj me fejtë. Qka është kjo? Para se me gjukuar të tjerët, për do një sje dhe do një punë, jo të mirë, jo të jeshme, me gjukuar njeriu vetë vetën. Edhe kjo është punë, ju e lirë. Kjo është punë shumë e randë. Edhe këte njeriu, nëse eventualisht i ka rënë një javë, një muaj e më shumë, e shfrytëzon në momentin, si kur natë e madhe, e rëgajivit takë, në mënyrë që të përgatitemi sa më mirë me netët e mëdha që vijnë më vonë dhe ta përgatit ta gjejmë ose ta gjejë Ramazani sa më të fuqishëm nga aspekti i imanit dhe besimit. Si e kontrollon njeriu vetë vetën? A është punë e rëndë, por është detyrë të cilën na e ka bërë pejgamberi alayhis salam që njeriu në çdo net, në çdo natë, e nëse nuk mund ta bëjë në çdo natë, në momente caktuara në netë të mëdha, i qenë në kanarë punët e veta. A thua më brenda 24 orëve, ose një jave, ose një muaj, ose ma shumë. A thua këmë bë, ma shumë punë të hajrit e të mira, për vetë vetën, edhe për familën, e për vendin, e nëmën të Allahu, e nëmën të fesë. A po, mësë, rruna zotë këmë bë ma shumë punë të liga, e këm ullë autoritetin tim si musliman. Nuk jam faqebarë kur të dalë për Allah. Nuk jam faqebarë për njerëzve të ta muslimanve. Ndoshta i këm rëndu me fjarë. Ndoshta i këm ofendue. Nëse e ndinë shpirtin të një nevoj që nuk e kryen do një detyrë, i këkën Allah u ndihëm për dhamë fuqi që me krye ma mirë ato detyra për cilat jemi të tirur. Dhe detyrat e Allahut, të ndëruar vëllezër, nuk kufizohen vetëm detyrat që ne jemi mësuar me quaj detyra fetare. Veç me fal namazin, veç me agjëruar, veç me lexuar Kur'an, veç me fal nafile, etjera, etjera. A, s'ka dyshim, këto janë punë të mëdha, mas mirë lidhesh me Allahun duke fal namaz, njëra ato që farz, më dhe ato që vaqim, më dhe ato që sunet, kur t'i kryshtu, të qelet ulla për me falë na file. Kur t'i kryshtu, të qelet rruga për të falë na file që është namazet e prisë. E që ton njeriu me fitue, së vape më shumë, edhe me bo lidhjen më të fuqishme me të balin Zotë Gjellëshaj. Pra daj, njeriu, kella inë në insane dhe jatë ka, Jo, ma gjatë mjerë që zote i ja kalon njeriu, është gjuna, është keq, është mare, që njeriu të ndije në shpirtin e vetë, me i te i kalu u kufit, arra ahu stakna, edhe me ju mush me nja se nuk ka nevoj për zotë. Kejt i ka fitua me punën e vetë, me ndjesën e vetë, edhe valën, edhe paran, edhe familën, edhe të mirat, edhe krejt, i pas ka fituar njeriu me ju ngush mendja ti, rrë ahu stagna, e shepet vetën, si të pavarur edhe nuk ka nevoj për asë zëtë asë për kërkan. Kërë gjuna i madhë,
është gabim i madh i njeriu. Edhe pa një pa dy, për shembull, në surën e parë që i ka masajit e parë që ka nëpri pejgamberit alayhis salam, inne ila rabbika rujaa, ja ka të rejësur vrejten njeriu, i ka nëpër njeri, mos u pajtik, se du të dish, se nëse rrugës, nuk e ke shfrytzuar kohën për me i vlerësuar punët tuaj aktivitetit në gjatë jetës, ta dish se kthimi herë ta pavon është Allahu xhallaluhu, edhe do të japim llogari për punën të cilën e kemi bo në jetë. Pra ndaj, po sonte do të kemë ku, po inshallah me jibë rasti në ndonjë herë tjetër, muslimanët për para kanë qenë shumë interesant. Edhe e kanë në net të mëdha, në momentet të mëdha, e kanë qenë vetën kanarë, me e marë vetë vetën, aj me vlerësu vetë vetën, qka ka bërë në jenë. Edhe ka pasë për muslimanëve për para, shkurtimisht po u atregoj, si e ka vlerësu, si ka marë vetë vetën. E ka në ozëm, ka në balaj, për mundohë me ka muslimanë. Veç me sa duket, më mungën fuqia e madhe më lidhë me ty edhe, hajtë e qyri vetë vetën, edhe të të hi punë e kërë Kur'anit edhe u hi në për ajetët Kur'anit prej e fatë edhe alhamdulillajt edhe në për ajetët e litlami më dhe ajetët tjere ledhine ju minu në bilë gajbë u ju kimu në salatë u min marëzat na u njën vjekun janë shumë musliman të mirë, janë mutëtëhi, janë devatëshëm, janë të ruajtë ata që i përmenë Kur'anit në ajetët e parë dhe vazhdojnë me tjetra ajetët e tu i marë ajetet e mija, atue, ajo mune në ato ajet, ajo. E falin namazin e, janë të lidhën me Zotin e, japin atyri që kanë nevoje, ju besojnë këto, e bojnë këte, hajtë me për ajetet mija dhe për Kur'an. Kër ka dojnë në fund Kur'an, kam, vallaj o Zotin, nuk e gjitha vetën të amën këto, në këto ajetet që shteti për muslimat mija, se gjitha vetën. Ka karakthejnë, a njerë për Kur'anit, edhe të këshyri a jëmë me ata pisat, ata kriminellë të doloveqi. E t'i ka i Kur'anit, në qënë pëllën faqës parë, jënë ata që zbesojnë, inë në ledhine këferu se ua unë alehim, e masënej, jënë a jetë tjera të munafikve, e masënej tje hundive, atë të paftyrë, hajtë rëndë, e ka dojnë funë e kryve, shparë cilësishë, ju e, zoti që ka i gjonë ata që jenë paftyrë, e jenë munafika, e bajnë fjallë, e jenë dolovergji, e janë zulumqarë, jenë kriminele. Kur ka tanë punë Kurani, kanë, vallaj, o, zatë, me sa duket, peshti sajtë që ty në kategorive të poshtërve e paftyrëve, nuk janë. E tash ka honë, ka dhe tash të hija jetëve tjera, mes atyrë që muslimën të krejtë shumë mirë, jënë të ndeshëme me vetë vetën e me Zotin, në familje, ndeje, këndeje, në pashë e kanë sabrin e durimin e, ka valoj e Zotë që asë shpejgjoj vetën. Po këta të poshë e paftyre, munafike e sene, valoj e Zotë edhe këta shpejgjoj vetën. Ka të kam, hajde, qkoj doa jetë, masene jo doa jetë, valoj e Zotë dhe puni kam pështilta, doj kam mija, e doj kam të liga, kam e, në që to jam ozatone. Se vallaj, ka herë i bojtë të punë mira, veç ka herë jam e të punë të liga. Kam e që tu pejgjoj vetën. Qëka ka po? Kërë ka marë vlerësimin, se unë jam e të punë të ndakrume, e të pësita dëtë mire, dëtë këshia, kam ozat për qësaj kategorie jam, pra ndaj më ja fushi, që do të mira të vazhdojnë, e në këto të liga, ta përmirësoj vetë vetën. Detyra e muslimanit të ndëruar vlëzër, nëse jo e gjatë vitit, së pa ku fillon pejsonte nata e madhe, e mande vinë netët të tjera, edhe e pregandit njeriu, e vlerëson njeriu, shpirtin e ti, punët e ti, fjallët e ti, qëndrimet e ti, me në relacion me Zotine, me vetë vetene, me familjene, me shokte, me të tjerte, edhe në këtë mënyrë, aj, nëse i ka falë namazet me kohë, lezë Kur'an ma shumë, nëse i ka kry detyra,
fal nafile, të ndëruar, vëllezër, nafilja nuk ban më fal nëse ke borxhe. Edhe mos mund shka kajnë të falë ndoni rëshate nafile, sa për ta falë ndërua Allah në fillimin e nërve të mba. Por jo me që natën mas nafileve, nëse ka pas borxh në jetën e ti. Ma mirë është me kryu borxhe, me po ka za namaz o zot, po e bëjnë një letë është a e punë. Dikur pak ma vënë, ma se si, o zot, unë mas pare për të kërkoj falje, o zot ti i ramë në gjima, unë e ndje vetën pajtor, natën e leletur kabrit, kur i ka thonë Aisha, Resulullah, po qka me thonë ati zotit madhë, o pejgamber, qka me thonë, që nështë asdimi ju lutë, e ka thonë, në arabisht është e shkurt, po ju e thonë i shqipë, a, Allahume, inne ka afuun, kerimun, tu hibbul afua, pa afu andi. O, Zot, ti je aj që i par gjunahet, ti je Zot i madhë, unë kam bërë gjunahet në shime, po drejton, ty mi fal gjunahet. Nuk kam dhe një formë të aftu me jam e thonë që shtu ja, ja të Zoti, si ku që në shala të da spjegojmë gjënësisht nesër për parë gjumoje, nuk ka formullë caktu me jam e thonë pik e përpek, së fare janë njëshë nuk bëtë ka bunë, jo, o Zotë, unë për të kërkoj falje, do të për gjunat e gabimet, për shime cilat i këmpo, dërsa do të mundohem të nguli kom me fushin që ti ma jep, që ta shemas të jem falenderus, majna ndajteje, në njëshë që kemë fushin t'i lajë tësa namazë që i kanë bërsh, kur t'i kryen njeri u bërshin, mërët me dalë me dhonë sadakullëve, edhe po ju amat një shemë të lirë. Nëse Hasani ka veselit bërsh, 5-600 funta, e t'ashtë denudhve u e jep, ka 2-3 funta, e me pa njerëzi që sa mirë i mirë, se pa jep rrugve, atyme që kanë nevoj, jo, nuk banashtu. Mësë parë duhet me e këtu e Hasanit, bërësën që e ke marë prej 4-5-6 ma shumë me e këtu e bërësën, ma ndej e jepë sadakën rrugëve kujdo qashë. Jo me lanë të sadakën për cilin nuk kje përshli, e me lanë farzin për të cilin e kje përsh edhe kje farz. Pra ndaj, më mirë është nëse ndje vetën që ke lanë farze, namazëve në të kaluarën me Zotë po e bëjë njëtë me falë farësën e sabahit të mrabë, atë e falë e prapë ajë tjetëri që i kam jetë mastin e jetë i mrabi, ose thunë po e bëjë njëtë me po ka zo farësën e drekës të fundit, ose të mrabin, farësë, ose të sabahit, ose të akshomën, ose të qësit, e amante e falë do një rëqate falenderim në file për hirë të natës të madhe, duke i kërkuar Allahu Gjellëshenu falje. Ska të shimë se lezimi Kuranit o sëvapi madhe dhe ajo në gjuën arabe. Jo, i lezën ato shilin. Elhamdulillah, që është gjithë mundohen të mirë, kullë hëvë Allahin, surë dhe shkurta, të cilat i din, duke i kërkuar Allahu Gjellëshenu falje për gjunat dhe kapimin të cilat të mund të falë njeri. Pra ndajtë për hajri shumë. Juve dhe gjithë muslimat, kenat e madhe, edhe të tjera të sirat vini. Allahu Gjellëshenu, në ndihmu që të jemi afer ti, afer gjamis, afer namazin. Sepse nuk ka vend më i mirë se sa gjamia për të bimin e muslimatve, për të bimin e shpirëtar të tyve. Që të jemi ma afer me Allahu Gjellëshenu, me rahmetin e ti, me ndimin e ti. Pra ndaj, leti jemi ma për Allah, ma për pes, ma për gjamis, Allahu Gjellëshenu, po e përmbylli, le in ku e idh të edhe në Rabbukum, Zotë Gjellëshenu, po e mbylli, me këtë ajet kuranor, shumë kreta jetët e të mira, po për momentin është i përstasëm, ku e idh të edhe në Rabbukum, Allahu Gjellëshenu, e ka zbrit proklamatën për qilin, e ka zbrit proklamatën shpallin e ti, le in shakartum, le ezidem me këmë.
نسه يو مفلندراني كاون زوتي بو وياب بيادن چه كم مواشتو وطهاي نربعشير تاية باد في سبيل الله نماز باد في سبيل الله نجامي بيت في سبيل الله نو بيان نو بيان پر ملعنينن اس ملع سميرن اس ملع مهميتن اس ملع تيتن اس تيتن بيان في سبيل الله ما دي كشلان امام كشلان بيان من تشوه بشراطن ايبان عطي نمازن في سبيل الله جامين في سبيل الله لوتن امن تالو تجلق تو الله جل شانه اكالون فيالن چكم ميو ميو شتوه برشيتن الهائن ما ستوا ماضي پاك برنين ولئن كفرتم ان عذابي لشديد بالمبون يري وبرمش امس من يوس ميرا دزوت برچيت دت ميرا دتي مي ما هو اسمي الله ان عذابي لشديد الله قام ال دليم يا اوشو مي مال شو مو دي اشبر اي دوتي مي تو مال الله چه تيمي بري كاتيجوريز ات بار ات بوس يمي بري كاتيجوريز دوت چه اي مارن نفر كام të mija të të madhë zëtë me cilat nga kanë të ruë në këtë të një. Pra ndaj në fund, me hajtë, ju qufshin, kjo natë edhe tjera që vinë, me lutë Allah u gjellëshenë mu, që me naj falë gjithë gjunatët, gabimet të cilat të kuamë përqëllim, dhe me në onë forë që të të regohemi musliman të mirë, aqë sa të mundemi, të tekullahë me stëtatëm, Më ju ruajt Allahut aq sa të mundemi, ka në Kur'an i madhështë. E aq sa të mundemi. La ju kellifu Allahu nefsen illa usaha, Allahu nuk e nga kon asken ma shumë se që munden. E ne do të mundohemi me kryet dhe dyrat, bashkë me juve edhe me të tjerë, aq sa të mundemi, Allahu gjellëshenu ka me shtuar bereqetin e punëve të në këtë qënë. رضاي مكاشي الله تقوى برفضي والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط